Luizi tregon că është si finalist dhe Kiara nuk është mes tyre. Ditën e djeshme në programin, Luizi ka treguar se cilin prej banorve është si finalist. Me sa duket ka dhën e duke marrë parasysh çfarë do publiku, ato do të jenë Luizi, Nita, Kristi dhe Dea. Të tre që përmenda për këtë arsye i dua jashtë, tani i shoh dhe si lojtare si publik. Nita përfaqëson Kosovën, pati fat, por fati pjesë e lojës është. Por, edhe ka mbajtur qëndrim e meriton. Dea, vajza që ishte në çdo ndërhyrje televizive, por pastaj përdori mënyrat e veta dhe nuk qe më ushtarja e Oltës, është një vajzë qytetare simpatike, familje artistës shumë e ndjeshme, i shkojnë lotë direkt dhe kjo godet tek publiku. Kristi, i veçantë, nuk marrin parasysh si hyrje si vazhdon. Ky djalë i veçantë në modelin, po për mirë e për keq. Luizi, luajti fort. Pra, 4 personazhe në mënyra të ndryshme lojë dhe secili ka rrugën e vet. E nuk do të kenë pas komentet e publikut për rrugëtimin e tyre deri në këtë finale, ka thënë ai ndër të tjera.